Grupi mercenar rus Wagner ka filluar të trajnoj njësitë e mekanizuara të ushtrisë bieloruse. Wagner ka mësuar brigadën e Bielorusisë të përdor armë të avancuara. Lajmin e ka bërë të ditur Ministria e Bielorusisë një ditë më parë, ndërko grupi Wagner më parë kishte stërvitur këmbësorët, forca për operacione speciale, forcat e armatosura dhe forcat e brendshme të Rusisë. Ata kanë theksuar se po zhvillohen stërvitja për organizimin e departamenteve, togave dhe kompanive, duke marrë parasysh edhe përvojën e specialistëve. Shefi mercenar rus, Evgeni Prigozhin, ka thënë një mesazh zanor se grupi i tij Wagner nuk po rekrutonte luftëtar, por kjo gjë mund të ndodhë në të ardhmen. Prigozhin ka thënë se deri më tani nuk ka mungesë të personelit, duke theksuar se nuk planifikon që të shtojë luftëtar të rinj. Megjithatë, ai ka theksuar se nëse ADU i tij do të kenë nevojë për një grup të ri, është i gatshëm për të krijuar një tjetër në mbrojtje të interesave të vendit. E ardhmja e grupit Wagner dhe Prigozhin ka qenë e paqartë që kur ai udhëhoqi një rebelim të shkurtër kundër një institucioni të mbrojtjes ruse në fund të qershorit. Prigozhin njoftoi se kryengritja ishte një provokim për aftësinë e forcave ruse. Trupat e Wagnerit luajtën një rol të rëndësishëm në pushtimin e Ukrainës nga Rusia, duke ndihmuar ushtrinë ruse që të marrë pjesët kryesore të qytetit Bahmut pas gati 10 muaj luftimesh intensive.